Depozitat e ujit që qëndrojnë në taracat e palateve të ndërtuara para viteve 90, prej vitesh simbolizojnë sfidat e familjeve shqiptare veçanërisht atyre të kryeqytetit për të furnizuar me ujë. Mijëra depozita metalike mbretërojnë në soletat e taracave dhe mbajnë 500 deri në 1000 litra ujë dhe prej vitesh plotësojnë nevojat e qytetarëve për ujë në kushtet kur furnizimi në rrjet mbetet ende shumë i kufizuar. Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi panik tek banorët e kateve të fundit, të cilët friksohen se depozitat mund të çajnë taracën e tu bien sipër, por duket se situata do të ndryshojë. Pas vendimit të Këshillit Bashkiak të Tiranës për të hequr depozitat e ujit nga taracat e pallateve, qytetarët bien dakord për vendimin e marrë, por kërkojnë që bashkia të sigurojë furnizimin me ujë, një element jetësor për të cilin paguajnë taksa, sikur ta kishin pa ndërprerje. Për depozitat ne jemi dakord. Është e domosdoshme që depozitat i zbresin poshtë, po e para është që bashkia jon, bashkia e madhe, duhet që të furnizoj popullin 24 orë. Si dhe mirë duhet bëjmë poshtë, pa depozit nuk do rrimë, se sa vje u 24 orë duhet bëjmë poshtë. Depozitat i eki sepse rëndojnë shumë palatin, rëndojnë shumë ato, pikojnë, bëjnë e prishët. Do t'i heqim, që edhe ujtë njërë. Një orë vjen ujti. Ujti se 4 orën e të ejtë në depozitët. Mire tha ju, kryetari bashkisë, të bëjmë poshtë depozitat. Depozitët për bashkët është më e mirë, se në tokë, shteti i herë duhet në bjerë ujë, që mos ketë depozita. Kjo është një zgjidhje po me ndihmën e zotërinjve të bashkisë. Jo, për zotin s'jam, dakord. Po, si do t'a bëjmë për ujë, ku do të shkojmë? Ashtu, dakord. Ta bëjnë për bashkët, edhe ta heqin, edhe ta heqin talim pa ujë. Pa ujë rrihet. Disa qytetarë shprehen se menaxhimi i situatës nuk do të jetë i lehtë. Ata pohojnë se në komunitet është e vështirë gjetja e bashkëpunimit dhe jo të gjithë banorët në pallate janë të gatshëm të paguajnë për depozitën e përbashkët. Të tjerë ankohen se nuk ka hapësira në katet e para pasi këto janë zaptuar nga lokalet dhe dyqanet. Një problem është edhe mungesa e administratorëve. Atje s'ke ku e qonë, atje vetë vinë bashkije se kanë bërë gjithë katin e para, kanë bërë gjithë dyqane. Kushtu ta menaxhoj këtë situatë, ju keni një administrator? Jo, nuk kemi. Po poshtë ku ka vend, pallati poshtë, gjithë depozitat nuk ka vend. Gjysma e shkallës time nuk paguan se kur bëhet qameti. S'ka ujë, nuk ka ujë, kur të ketë ujë le t'i heqin depozitat. Unë s'jam dakord të vijen një, se s'ka ku vijen një. Për këto pallate, ku t'i ven, grop, ujrat e zeza, ku kalojnë, depozita kalbet, nuk vehet e punë. Kushtu të paguaj, si me ndoni? Kushtu paguaj? Familjarët për zotin s'kan bukta. Qytetari hanë dhjetë e punë. Qytetari dhe hajë prapë. Në rastet kur palatet nuk kanë dëmtime strukturore nga tërmeti 26 nëntorit, heqja e depozitave të ujit është saktuar të jetë detyreve të banorve dhe administratorit të palatit. Vendimi parashikon që administratorët së bashku me strukturat e tjera të bashkisë, jo më vonë se data 30 janar 2020, të identifikojnë vendet e përshtatshme për vendosjen e depozitave të përbashkëta të ujit. Natyrisht, zgjidhja e këtij problemi për kryeqytetasit do të ishte jo vendosja e depozitave të përbashkëta, por furnizimi 24 orë në ditë me ujë. Por kjo ditë duket sot ende e largët. Natyrisht, zgjidhja e këtij problemi për kryeqytetasit do të ishte jo vendosja e depozitave të përbashkëta, por furnizimi 24 orë me ujë. Por kjo ditë duket sot ende e largët.